Plajë i curilave dhe zona bërgjetare për gjatë qëtitore sta ulantja, pavarësisht se janë pjesët më piktoreske të qytetit, janë një edhe më të ndoturat. Ndotja vjenë si nga bizneset, ashtu edhe nga banesat për gjatë bërgjetit, ndërko që masat për të parandaluar këtë fenomen mungojnë. Në fillim të sezonit veror, Instituti i Shëndetit Publik ndërmori një studim të nivellit të higjenës për gjithë vijes bërgjetare të vëndit, dhe në durës, dy nga zonat më të ndotura rezultuan curilat dhe bregdeti shëtitores të Aulantja. Në bastë të kategorizimi që i ka bërë Instituti Shëndetit Publik nivellit të papas kjo zonë në hartën e monitorimit është shënjuar me të kuqe, që përkthehet në jash zakonisht e ndotur. Në curilat, që në fjedhim të viteve në në ish kabinat e pushuezve, u vendosën familjet e pastreha dhe urat e ndotur që ata prodhojnë, shkojnë drejt përse drejti në detë. Nga ana tjetër, bizneset e shumta të ndërtuara përgjatë Bregdetit në shëtitoren Taulantia, për shkak të nivelit më të ulët nga rruga, thuajse të gjithë ujrat e ndotura i derdhin në det. Kjo sjell realitetin që ne kemi sot, ku nga viti në vit gjendja vetëm përkeqësohet dhe asnjë mas nuk është marr, pavarësisht se ky segment i Bregdetit ngel në klasë në çdo raport vlerësimi. Përveç urave të zeza, bregdeti i shëtitores t'aulantja ka edhe ndotën nga inerte dhe papasërtit që si edhe vetë deti, papasërtit këto që askush nuk i largon. Pesajsh me të cilin përbalin turistët, por jo vetëm, ndërsa një shëtitje përgjatë shëtitores, është ta i një deti të pisët dhe të mbushur me të gjitha lojt e ndotjeve. Një pesajsh ky, që mund të tremp edhe turistin më guzimtar grumbujt e leshterikut, uj, i cili më shumë se sa një deti në gjanë me ura të pusetave dhe plera që në tojtë që të sishtë në bitë, e bën alarmante situatën. Nëse do të vazhdohet të mos meren masa, ajo pike kuqe do të qëndrojë për një kohë të gjatë në hartën e vlerësimeve në bibregdetin e kësaj pjesit të dursit. Për më tepër, që shëtitorja dhe plajgjit surilave janë dhe pika identifikimi për qytetin tonë bregdetarë.